Juri Kim në Shqipëri do zhvillohet sërbitja më e madhe ushtarake në Ballkan. Ambasadori amerikane në vendin tonë, Juri Kim, ka folur për sërbitjen më të madhe ushtarake që pritet të zhvillohet në Shqipëri gjatë muajve maj qershor. Kim shtoi se në sërbitje do të marrin pjesë trupa nga 26 vende të botës për të lëvizur më pas në vende të tjera. Kam pasur mundësi të udhëtoj pavarësisht koronavirusit dhe kam pasur mundësinë për të takuar shqiptar të thjeshtë. Spak nuk po lëviz aq shumë sa duan njerëzit, por po lëviz. Në Shqipëri kemi tre prioritete: demokraci, mbrojtje dhe biznes. Në mbrojtje do të kemi diçka shumë të rëndësishme. Hera e parë që flas, por është një operacion që përfshin 26 vende. Do të vinë në Shqipëri dhe do të stërviten. Stërvitja më e madhe ushtarake që do të zhvillohet në Ballkan. 6000 trupa do të vijojnë këtu, tha ajo.